أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të ndëruar dhe dashur vëllezër të banishëm e këtij xhami, Allahun e falënderojmë, atë e madhrojmë dhe prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Allahun dhe xhelal e falënderojmë për të gjitha dhuntitë dhe beqatitë që madhëria e tij vazhdimisht me tonë na gëzon dhe na beqaton. Allahun e falënderojmë ashtu siç meriton madhëria e tij të falënderohet. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka hyjni që meriton adhurim veç Allahu dhe dhul xhelal, i cili është një par i varë dhe par tak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut, me të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala e vullosi vargun e pejgamberisë. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mbi familjet e të pastër të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe të sinqert, dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër, sikur se e keni parasysh, jemi duke folur për rrugën të cilën e ecë besimtari, për atë rrugë shpirtënore të cilën e ecë besimtari drejt Allahut subhanahu wa ta'ala. Rrugë të cilën secili prej nesh deshti apo nuk deshti ka për të ecë. Mirë po, lumë për te i cili e ka të qartë rrugën me detalët e veta, dhe i ka të qarta detyrat dhe obligimet e veta në këtë udhtim. Pasi që nëse nuk e din natyrën e rrugës dhe kohën, cakun, drejtimin, shenjat, nuk di t'i lexon shenjat në rrugë, nuk di se me çfarë peripecish ka mundësi të ballafaqohet në atë rrugë, vështirësit, pengesat, ndeskamset që mund t'i dalin këtë rrugë. Dhe në anën tjetër, nëse ai nuk ka fuqi, energji, potencial, vullnet, dëshirë për me ecë këtë rrugë, s'ka mundësi ai me arritë cakun e tij. Nuk ka mundësi ai me arritë Zotin Dhul Xhelal. Dhe për këtë shkak janë këto sqarime të detajizuara për këtë udhtim që është udhtimi vendimtar për secilin prej nesh. Dhe atë sa më mirë e njeh natyrën e kësaj rruge dhe fuqinë e tij për të ecë këtë rrugë, aq ma mirë, ma letë dhe ma kanë shumë ka me kalu këtë udhtim. Dhe kundit është një kundit. Aqë sa ma pak e din natyrën e kësaj rrugë, dhe aqë sa ma pak ka vullnet dhe fuqi për të ecë këtë rrugë, aqë ma shumë të lashe dhe vështirësi do të ketë në këtë udhtim. Shumë është puna e thjeshtë për të me krahasu. Nisesh prej Shkupit me shku në Mekë. Me kërë, për para kërë shkëshim në haqë, ishte e mund shme me marë kërin tanë, familjen tanë dhe mundis me shku në Mekë. Inshallah, Allahu dhe gjerar për sëria këta në atë kodha të mundësi. Që do me thonë, inshallah, regulon punë të musliman në Siri edhe hapët rruga. Ata njerës që e dinin ka është udha, do të shkon prej Shkup, ka Bulgaria ose ka Greqia për Stambol, prej Stambol për Ankar, prej Ankar për Adana, për shemë, prej Adanas, Kufi, Nantaki, prej Antakis, vazhdo për Damask, prej Damaskut, për Kufi me Jordanin, kalon Afrosh, Amanit, për para ka qenë rruga Kameani, shkeken Tebuk, pasaj undru rruga para Amanit, pe Mafrakut,
shkojshën kufirin e Omeri ose l'hadithën, e pas e prea atje njësesh me shku në Medinë. Kush e din, udhën, s'ka problem. As panik s'ka, as shqetsim s'ka, as gajle s'ka se, e din ku ka me shkue, në cilin qytet është i ardhshmi, nuk po flasëm tash, imina me GPS dhe me navigacione, po edhe flasëve para 10 viteve, 15 viteve, ku s'ka pas, veç harta ka mujt me qërbi, po kush e din urt, as hartë si duhet. Edhe a njëri nuk ka siklet, qka e pret në talë, në din se njëse të shkup, Stambol pushon. Njëse Stambol urthton gjithë ditën, arin, në më thonë, ka sabaj në kufi, ka përcen kufinin, ka drejka është në Damask. Edhe, pushon në Damask, pasaj njëzët, i din, ketë, dhe do të vijen ka kamu thuaj. Kjo është një. E dyta, njëzët, përshemun, me shku me fiqë, fiqat vjetër e këto treja. Ose njëzët me shku me Mercedes. Ka dalim. A që njëzët me shku me fiqë, i nxehet motori, duhet me hapë haubën, duhet me këshirë ujën, ta mam i bon 50 km prishet në sen, i bon 100 km jetë në udhë, i bon 500 km blokën motori, ajte të mishti me shku. 100.000 të lashe, desat mërish në Medine, duhet vëshqin mëre, pa ajte që shkën me Mercedes 3, ajse ka problem. Ashtë në zeft e ka klimën mërëna, ashtë në ftoft e ka ngrofjen mërëna. Ashtë autoban e shkejt 134, ashtë magistral shkon 60, 80. Nuk ka problem, a më ti me fishki 60, 70, 80, njësa shkejt është njëse dridhët toka. E njëta situatë është në uftimin tonë të rizotit. Shumë është më rëndësiti me ditë me lezu shenjat, me ditë ngjyra e gjelbërt, komunikacion, në shenjë të kështë me thonë, ngjyra e kartë të shkëtë me thonë, ato si janë rastisht në umë ato. Edhe normalisht pastaj me ditë se prej këti stacionit, cili stacion është i afshëm, ku është pushimi, ku është pauza, ku ka pengesa, ku ka kontrola, që ti psikikisht edhe fizikisht je i përgatitur për me evolu thimin, që këtë mërishtin me dine, tjesh edhe psikikisht, edhe fizikisht i pushueshëm. Pse se tani prej Medinës e në tona fillon procesi i ibadetit tjesë. Më nëshme shku me njësë ibadetin e psikikisht i shkatërum prej 1 milion problemeve që të kanë doa në rrugë, edhe 1 milion vështirësive që ke pasë për para. Edhe kjo dhëtime është ngjashme. E tash, cila është përgatitja që duhet është ti me pasë me vete, që kjo të imi jotin drejtë zotin me qenë ma i letë. Thot imami Mikaimi, rahimullahu ta'ala, besimtari që udhëton në rrugën e ti drejtë zotit, ka nevoj për dy forca. E para është forca intelektuale, forca e diturisë, dhe dyta është forca fizike, forca e veprimit dhe zbatimit, e punëve. Pa i pas të dy forca, nuk mund është me udhëtu drejtë Zotit. Këta dy forca janë të rëndësishme që udhëtimi jotë me qenë i sigur dhe stabil në rrugë Zotit. Që të me thonë forca intelektuale, forca e dijes, dhe thotë ti me njoftë Allahun, me njoftë rrugën që qënë të Allahu, dhe me njoftë detyrat dhe obligime që i kije në fazët e caktume të udhëtimit të ndrejt Zotit. Atë që tha pak më ardhë më simbolike, dhe më thonë me ditë me i lexu hartën, me ditë me i lexu shenjat, me ditë dhe më thonë me e ditë ku janë stacionat e benzinit, ku janë parkinget e pushimit, ku janë hotelet, ku janë restoranet, dhe të me ditë ti që të organizosh udhëtimin tanë në atë formë që ti më slodhësh këtë udhëtim. Dhe shumë pasë informatët i të ri. Dhe tjeta, forca do të e veprës, forca fizike është që ti mështjesh i hendikepum, mështjesh ti me nevoja speciale.
që dikush duhet me të majtë me të shtini ty, jo, po ti vetë, me pas fort, mjaftueshme, të ti mund është me ecë. E kanë do zbatimi atyre udhëzimeve që i kiti, nga Zotë i Dhulgjelal praktikisht, stacion pas stacion. Edhe, normalisht, udhëtimi është i gjatë, dhe stacionet janë të shumëta. Dhe kërkon që ti të kesh që fuqi dhe energjit mjaftueshme e cila qon deri në cakun destinacionin përfundimtar tonë. Kjo është qërim që të shumë pak më vonë dhe pak më detalisht të asaj që e thënë ulemat kërë bëjnë tefsir ajetin kuranor të surës El Fatiha ku thëtë Allahu Dhu Gjelal ihdina sirat el mustekim sirat el ledhine në amte alejhim gajri el maghdubi alejhim vëllë të dhalin o zëtë në uzën rrugën e drejtë cëllë është ajë rrugën e drejtë që që kjo për cilën për flasim na rruga që qënë të zotin o zëtë në uzën rrugën e drejtë cila është kjo rrugë për përshkrim rruga në cilën ecin ata që ti u ke dhonë dhunti dhe begati të mira. Kush janë ata? E shënë Allahu në sunë en'am, ajeti tjetër, thotë Allahu dhu gjelë aty, wa men yuti illaha wa rasulah, fa ulaike ma alledhina en'am Allahu alihim, min në nëbijina, wa siddiqina, wa shuhada, wa salihin, wa hasuna ulaike rafiqa. Ata që respektojnë Allahu dhe dërguarin e ti. Ata janë me ata që Allahu ka dhënë dhunti. Në thamë, në uzën rrugën atyve që ke dhënë dhunti. Kush janë këta? Kush respektojnë Allahun dhe pejgamberin, është me ata që Allahu ka dhënë dhunti. Kush janë ata? Pejgamberët. Siddiqinët, të sinqertit, të vërtetit, shuhada, dëshmorët, salihin, të devotshmit, wa hasna ulaika rafiqa, të janë shoqëria më e mirë. Në mund rruga të cilën e kanë trasuar pejgamberët, siddiqinët, shuhadat, salihinët, është rruga e atyre që Allah ka dhënë dhunti. Pastaj që ka thotë, mas këti ajetit, gajri lë maghdubi alejhim, o lëtë dhalin. E mos në bënë për atyre që ti e hidruar në to, e asë për atyre që kanë devijuar. Ta shukon tre grupe njerëzish. Grupi por, grupi i atyre që ndjekin rrugën e drejtë. Rrugën të cilën e kanë trasuar njerëzit që Allahu ka dhënë dhunti dhe begati. Pejgamberët, siddiqinët, shuhadat, salihinët. E jo për atyre që Allah është i dhruar në ta. Kush janë ata? Ka në hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka dhënë humul jehud, janë jehudit. Me tekst, me argument fetar nga pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Walad dalin e devijuarit ka dhënë janë krishterët. E tash, pse jehudet që kanë maghdubi alejhim, Allah është i dhunë në to, thënë ulematet të tefsirit, të gjithë, Allah është i dhruar në jehudit, sepse ata dinin, por s'punonin, ma atë që dinin. Për shembull, e përmenë Allah në surën Bekare, për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ardhën e ti, thëtë Allahu për jehudit, thëtë se ato ishin Medine, edhe njëra prej arsyeve që kishin ardhur në Medine nga Palestina, tu i hulumtu vendet e mundshme në të cilin do të del profeti i fundit. Edhe kishin ardhur te Buk, kishin ardhur Khajber, edhe kishin ardhur Medine, në gatishën arabik, se ata e dinin se pejgamberi i fundit ka me qenë nga gatishën arabik. Edhe dini se vendi kur djetë pejgamberi fundi ka me pas hurma. Edhe dhe këshin luptue qytetet që kanë hurma, edhe njeri për qytetet ishte Jathribi, jasaj kohë, që pase jandroj emrin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe qyti Tabe, ose Tajbe, ose El Medine. Këta e uni që ishin Medine, u thonin Arabve i dhujtarë që ishin në lëpo u mësiman, ka ishin pakicë minoritet, Arabët i dhujtarë me njësin shumicë, ishte fisi Eus edhe fisi Hazreq, dy fise. Këta e unit i pakicë minoritet për me mbrojt vetë vetën nga pushteti i dominancës,
nga pushteti i shumicës dhe dominantës e tyre, ata ishtinë në fitën e fesat, e usinë dhe kazrejgjën. Edhe ata ishin luftë lavrafse vazhdimisht. Politik e vjetër që ata e kanë bo, edhe vazhdinë me bo. Mi për momente caktu me përtu e shifshin hilin e tymve, edhe u kërsnohë e shin, i thëshin një ulit këtymve, më shrikve Arab, hajtë të kine me pojo dhe pak, ku të vjenë profeti i fundit pej neve, kina më kaltu qefin me juve. Atër na, do të manifestojnë pushtetin ton dhe jush. Edhe të Allahu për këto, jahudit, për jari funahu, ata e dinin për shkrimin për profetin, për Muhammedin s.a.s. Kema jari funa e bnahum, ashtu si kurse, i njëftin fmit të tyre. Se njëft njëri fmin e vetë mirë, ashtu ata e dinin për shkrimin për profetin e fundit. Nëmën ata e dinin se Muhammedin s.a.s. dhe ditë profetin e fundit, mirë po ata këshin ardhë Medine, të mendu pëse ata kanë ndru lokacionin e banimit, do t'ja imponojnë Zotit që profeti mos jetë prej bive të Ismailit, po t'jetë prej bive të Ishakit. Eshtë mesele historisë, për nga mërëve kush ka informata e kupton këtë luft të madhe, dhe më thonë që pohët në mërë akademike, se, dhe më thonë, bite Jakubit, dhe më thonë, falë, bite Jakubit, Ishakit dhe Ismailit, bite Ibrahimit, Ishakit dhe Ismaili, për tyve dhe ndahën pasaj, Benu Israilit, bite Jakubit edhe Benu Ismail, bite Ismailit, ata janë jahudi, dhe më thonë, këta janë arabët që janë edhe sot. Si dhe qoftë, flasim na për faktin që ata kishin diturit mjaftueshme në bifen. I për qa u lunga i ka të vime zbatimi asaj që ata e dinin. Edhe andaj Allah u i dhru me të pëse, me konë që i zdin, e ki një loj arsyje. Ama edhe din qartë, edhe plus me te ti krenosh, plus nuk e zbaton, normalisht se e meriton hidrimin Allahu të gjerë. E krishterët, thët Allahu vëllë të balin, thët Allahu, thëjnë ulemat, se ai cili e din, ai cili punon dhe nuk e din hakun, nuk e din të vërtetën, ai ka me deviju gjithë se sipse, se nuk din ka me shku, nuk e din ku është njësë me shku, ai punon, deviz, hakat, ama, nuk e gjenë rrugën, si njeri i cili për shemë të lëvizë mjegullat. Kër të binë mjegullat poshtë, edhe të donë më unisë me shku e dikun, në shpitane me shku në dështa, e hupë urën. Jo dikun tjetër nëse shkon. Andaj ata tentonin më botë devotëshëm edhe më afru Zotit me vepat të lojlojshme, mes tyre ishte edhe murgjeria, ata e shpikën si një formë të adhurimit për muafrut e Zotit ma shumë me braktis, me pasurije, me familje, me punë, kek, më mshelna për manastire që janë majlë djeshkave, mësme pas punë me njerës, pëse me bo i badet ma shumë Zotit. E shpikën nga vetja e vetë, se libe Allah atë për të pityme. Mirë po qka, ishin devijum ata, sepse ketë mundi tyre shkoj kotë, pasi që nuk ishin dije mbi të cilën e mështetin angazhimin dhe primin e vetë. E pse këta të partë ishin ndjekësit e rrugës e drejtë, fënë ulema sepse këta kishin dijen edhe kishin veprën. Edhe i bënën bashkë, dijen me veprën, edhe kër u bo bashkë dija dhe vepra, u bo forcë, e cila e shtynë të përpara dhe i qonë të përpara këta njërës, edhe vazhdojshin pa undalë, edhe pa e gabu rrugën, drejtë Zotit të gjera. Pse? Se dija ku atë regon të rrugën, fuqia e veprave u jep ke energji me ecë për para dhe ata asë ndaleshin, asë ka pëshin ugën. Harta e mirë, keri i mirë. Mërin, Medine, shnosh e rahat, i pushushëm edhe i qetë. E kjo është e që besimtari duhet mjë dhonë nësi shumë njëtën e vetë. Edhe të parës, edhe të dytës. Nëse dënë me metë në rrugën e drejtë, për ndryshë e devionë. Andaj, nga kjo që e thamë deri tash, duhet në botë e qartë, mua dhe juve, konkretisht që një të në gjami, se pa e mësu fejnë, së mund është me jetu si fetarë. Unë një pjesë të gjemati që i përton me shku në përdeset hoxalarve, edhe që i përton me lezu e liba në bifejnë, edhe pretendon se aj është besimtari mirë, fetari mirë, ta di e se gabim e ka.
Smun është ki me gabu rrugën. Edhe unë muj me të pru me mija shembuj të njerëzve që lodhen, raskapiten në ibadetet të lojlëshme. Mirë po këtë ato u shkojnë hoqë para Zotit Dhul Gjelal. Pse? Sepse nuk i kanë mbështet ato në fakte në argumente fetare. Po i kanë mbështet tradit, i kanë mbështet kultur, i kanë mbështet dëshira, i kanë mbështet në imaginat, i kanë mbështet, do më thonë, në kopjim, në imitim të tjerëve, kryesore nuk i kanë mbështet në fakt edhe në argument. E për këta njerës, thëtë Allahu Dhul Gjelal, amilatun nasibe, tesla narën hamje, punon, lodhet. Mirë po, gjenemi i djegë ata. Ajo pun e madhe, ajo raskapitje e madhe, nuk e mbronë atë nga zjarëmi gjenemit. Sepse, se kam bështet bi fakte dhe mbi argumente. Po edhe ki grupi parë, që janë një pjesë, e atyme që Allah u ka dhonë dije, po s'punojnë me dijen që e kanë. Nuk e zbatojnë dijen që ka dhonë Zoti. Mendoj se, mjafton me pas dije edhe dija me qenë vepra e tyre. Jo, dija është mjet. Vepra është, do më thonë, qëllimi i dijes tonë, që të mishtu veprat e mira, e pastaj këto veprat mira me qenë cakta për shkak dijes që ki, edhe normalisht kjo vepër me qenë shkak që ti, me fitu rahmetin Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj, nëse të mungon dituria dhe të mungon vepra, udhtimi jot është i qalë, është i nga dashëm, Zotë në rritë është edhe i gabu, e ki gabu rrugën, si e në rrugë Zotit, u thuti, i e në rrugë tane, në rrugë të filozofisë tane, në rrugë të filozofisë të ati që ti e ndjek, jo në rrugë të Allahu Dhul Gjelal. Andaj e përmenën mandesin e kaluar, hartat originale dhe hartat falsifikate. Nëse dojna na me u thua dhe me mritë e Zotit, du të me ndjek hartat originale. Do të me ndjek detyrimisht Kur'anin dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kush nuk e ndjek Kur'anin dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai nuk është të udhëtu në rrugën e duhur. Ai ec, është të lëviz, ama jo në rrugën e duhur. Ai është nisë me shku ka Mekja, a ka kthyje o të udhëtu për Maroko. Ai është nisë me shku në Mekje, ama ka nisë, ka vazhdu ka Kina me shku. Osh njësë me shku në Mekë, e ka kamurur, ka njësë me shku ka Roma. U thënaj, lëviz, ama nuk është shku në Mekë. Osh shku gabimish. Edhe tjetëri që ndoshta është njësë rrugën e drejtë për Mekë me shku. Ama nuk banë punë të mira, nuk angazhohet me punë të mira, nuk e lodhë veri me punë të mira. Ajo është nuk drejta, ma së është për ecë. Nuk për ecë, nuk lëviz, hiqë. Kur ka me mërjaj? Së mërinë. Si më sërvizisht nuk ki memri. Andaj, dija është e drita e cila endimon njeriun me po udhën për para. Sepse udhëtimi është i pandalun edhe ditën edhe natën. Edhe normalisht, sa më të mire i ki dritat, aq më larg shef. Aq më për para përgatitesh më ballafaqu me pengesa në rrugë. Nuk ndodh që ti më afrua një pengese shumë afër që pastaj me pas pamushme më ndal. Ku i gjetë të gata, edhe të mira, i ki halogenka, shef mirë, larg, ti je përgatitur më ballafaqu me gjitha sprovat dhe sfidat që të vijnë përpara. Ama i ki llomat e këqija, mendjes i bën dritë përpara. Natë, terë, nuk shifët mirë, ngropën e parë e shpëngumën. Pengesën e parë e thënë kerë. Edhe këtë të janë vonesë. Këtë të dame që ndodhin janë vonesë që nuk të lejën ty me mri në vendin e duhur. Andaj, dritën që ki me veti këtë dje, të jepë mundësin që mi pa shenjat rrugë dhe pengesa në rrugë. Bëllëftimi jëtë, ka nevoj për udhëzime, shenja, dhe ka nevoj mi pa pengesat. Shenjat të orientojnë ka me ecë, kur të shosh pengesat, i te i kalon ato në mënyrë të pavemshme, në mënyrë padamshme, që mos mu dëmtue udhëtimi jotë drejtë Zotit Dhul Gjelal. Kurse, forca e dytë, është forca e lëvizjes,
forca e ecjes, ti e shef udhën, shenjat, pengesat, ama nëse s'ki fuqi, s'ki energji, ti s'mundesh me lëviz. Punët e mira që është namazi, agjërimi, zeqati, haxhi, mbamirësia ndaj prindërve, të foli drejt, drejtësia në kantar dhe kështu me radhë, këto ato veprat e shumta të mira që janë, këto ato janë energjia që të çojnë ti me ecë përpara dhe me shku drejt Zotit Dhul Xhelal, stacion pas stacioni. Edhe udhtimi nuk është i njëherëshëm, i menjëherëshëm, i pandal, jo. Është udhtim stacion pas stacion. Pse? Sepse Allahu i madhërishëm e din takatin tam. Dhe se ti nuk i atë shumë takat me ecë hiç panal. Ama ecë 5-6 kilometra, 1000 kilometra, edhe pushon. Pushon që 1000 kilometra të ashme të ecësh mirë, se shka ndodhë? Nëse ti udhton 2000 kilometra hiç panal. Edhe ta më mërinë në gjysmën e rrugës. I gëzumë se gjysmë e rrugës shkëj. Për lodhjes madhe, që ndodhë? Për lodhjes madhe, e hubë shikimin, e hubë koncentrimin, delë volani për kontrolit, edhe për në aksident. Ose mytesh, ose lëndohesh, ose priqët keri, ose dëmton tjetërin, 100.000 zeza bonë. Edhe, shkoj e vëftim. Mete ti pamri ku e njësë me shku. Kjo është shembulli atyve që e ngarkojnë vetë vetën me ibadete sa se ka ngarku Zoti. Tu menu se ku me dëvonë, hajde shtaj hiq panalë. Jepi gaz, shtyje, ec, tamam ti mendove se mrite nga ngarkesa e madhe, nga lodhja e madhe, ndodhin këto belaja. Andaj, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot merrni përsipër detyra dhe angazhime sa mund t'i bajni. Sa mund t'i bajni. Pse? Se inna Allaha la yamallu hatta tamallu. Se Allahu nuk mërzitet derisa të mërziten ju. Andaj mos e angazho veten shumë me punë, pastaj të mërzitesh për punëve të mira. Se ndodh njeri ka takat kapacitet të kufizum, se ka kapacitet e pa kufizum. Dhe Allah i madhëshëm duke pas për asysh kapacitetin e njeriut, i ka dhonë dhe detyra për obligime. Edhe në atë moment që njeriu e ngarkon vetë vetën bi kapacitetin që ka, njëra për dyjave ka mendoz. Ose kam i bloku motori, se si dha kam e kuvatëve. Ish motore, sepse ke ngarku sa s'mundet me dru, ose ke me nal udhën, udhëtimin. S'ke me vazhdu mo, me ecë. Dhe pra qka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, merrni për detyrave sa mundni me vajtë, se Allahu nuk mërzitet dhe se ju nuk mërziteni. Për në ulemat, Allahu nuk mërzitet me shpërblimin nda jush, dhe se ju nuk mërziteni nga punë të mira. Ama kur ta ngarkosh vetën me shumë punë, një ditë ke më mërzit, me më bëllë mëse u lodhë atë pushej pak. Ama nëse merë punën rafsh, do të detyra atë sa mund është me bo, atë sa mund është me angazhue, nuk është nga kejtë për ty, për punë të zi. Vetë shkon të stabilizu ma shumë, e ma shumë, e ma shumë, edhe mëso është i ma atë pesh me ecë, edhe për ty ma nuk është e pesh edhe nga kejtë. Po është e kuptueshme. Qështë tjetër që kanë të bërë me ngarkesën është, thekë është Albani, rahimullahu ta'ala, për të asharu shumë i këtë mesele. Thekë Allahu Dhul Xhelal, të e pas parasysh kapacitetin e njeriut, ja ka dhonë 100 detyra, për shemu, për Zotin, 100 detyra i ka njëtën e vetë. Supozojmë të më obligimet islamet që janë. Mirë po, njeriu të mos pas sabër më mi marë udhëzimet nga Zotin, fillon edhe nxjerr detyra për vetes vet. Dhe i lidh me feja ato. Që na në gjuhën e fejt i gjujmë ato qka? Bidate. E tash, 100 detyra e kipi Zotit, edhe një 20-30 i ki nxjerr ti për vetes. Nuk kam bërë 130. Ati vesh 100 detyra mund është mi majtë. Gjithë mund është 130 mi majtë. Ski kapacitet për 130. E tash, ka me ndodhë me tyje.
Ose kemi u mundu ti me qeni përpikt me udhëzimet e Zotit, a për me qeni përpikt dush me pas dije. Dije, atë që tha më herët, Kur'an dhe Sunet, dush me shku të hoxha, me i thi gjojnët, jo me nejtë i shpije ku ka dërës, jo me nejtë kafe ku ka dërës, jo me lutë futbol ku ka dërës, jo me nejtë më avejtë të kote ku ka dërës, jo, dush me shku me, i qenë, me qenë i kujdeshëm, i vëmendshëm, i rregullt, i disiplinuar në deset e xhallarëve. Por më mësua çfarë janë ato 100 detyra që kam unë ndaj Zotit. Nëse s'mëson si din, nëse s'mëson smunësh me i përmbush këta 100 detyra. Kanë me të përzi detyrat e Zotit me shtesat e njerëzve. Edhe ti kurs kemi mujt me 100 detyra që ke obligim ndaj Zotit. Pra çka më në mend çka do të më thonë me njohët fen, ashtu si kur se ja ka zbrit Allahu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Punë madhe është këtu, punë vogël. Puna ma e madhe njëtër është kjo. Se që ditë është shka shef sot, që ditë është shka njën sot, se si njerëzit dhe më dhonë, ne më në të fes, i zëvensojnë dhe tyra që i kanë dhonë Zoti me, shtesat që i kanë dhonë njerëzit. Edhe a i ka bo një qimë, ama 30 janë të Zotit, janë të njerëzve. Vesh 30 janë të Zotit. Edhe a i me nësë është tamam, realisht nuk është tamam. Kjo i vjenë sigur se e ka mush rezervarin e i me naft, të menu se është nafta 90 oktan, ose sa, 95-6 oktan, a i ka shku nga mush me naft, për nafta asë 60 oktan si ka, forcë. Ose e ka mush e 70 litra rezervarin, të menu se naft, 20 litra i ka ujë. Shka du shbanti, keni maj mirë me konë, kur zban nafti, pa djava nuk shkonë. Kur e kif, do më dhënë të përzim naftin me ujë, nuk shkon. Edhe këtu, kur e kif dijen tonë të përzime mes fes edhe adeteve, mes obligimeve dhe bidateve ti, qka dush ban, sa dush qip i zorë, ba djava s'ki me mujtë me hesë për para shpejtë. S'mun është. Se falsifikati që ka hitë e ty, nuk lënë ti me hesë për para. Falsës. Ti e shef, për shumë për telefonat, fillim ku dulën këto iPhone-at e sen, më njerë kinesë bon falsifikat. Jashtë të shef këtë është njësoj. A më kur e qelë funksionimin këqitët, e qelë kamerën, e shef se e kvalitetin e vetë. Më njerë, a i ketë e ka pamin nga jashtë, në regu, mirë po mrena, nuk funksionon. Andë edhe kjo punë e fesë. A i thotë është islam kjo. Se ketë muslimant, 1.700.000.000 që janë në botë, këtë ne nga musliman dhe ndjekim islamin. E kemi Allahun Zot, e pejgamberi sallallahu alaihi, Muhammedi sallallahu alaihi, pejgamber. Ama kur të filloj është imë, në më masë ka jashme. Kur të hishë më hera me i këshirë pjesë, që kjo, pi Kine ka në vëlla. Po që kjo, pi Indije ka në vëlla. Po që kjo, pi Rome ka në vëlla. Po që kjo, ka në pi Afrikës jugët të dhe. Po që, pi Meke, vëllaj, pas kanë me të pak pi Meke, shumica e pjesëve, s'ka në të Mekës. E qështë do t'i me esë përpara me pjesë i originale? Së mundu të në shku. Andaj, nëse i kemi në 100 detyra nga Zoti, edhe 30 i kemi shtu na, në ja kena mi bërë 100 plota, do t'i bëjmë vetëm atëherë, kur ne e fejnë tonë do t'a marim për argumenteve fetare, Kur'an dhe Sunet, vetëm. Përdej se na kena me pas ignorant dhe mos dije dhe mos respekt u lemave të Kur'anit dhe Sunetit, na smundemi kur njëtën tonë mi zbatu 100 detyra që ne ka dhënë Zoti. Pa tjetër kena mi përzi me ato 30 shtesa që kanë shtu njerëzit. Edhe kurs kena me arrit me bo maksimumin e mundshëm, kurs kena me marrë në 10. Faj kujt është faj, është i jonë. Jo i Zotit, hasha o kella. Normalisht, faja dhe përgjësia është atyme që i kanë bërë 30 shtesa dhe ja kanë gjithë enin fe. Ata s'kanë lidhe me fe. Bile, bile, kundë të është e sakë. Feja i kundërshëtën ato, për shemëll, madhërimin e shehut që kanë dërvishat. Mi bo sejshdhe, mi bo ruku shehut. Atër e pareqesin si element fetar, si respekt i djetarit, si pas atymve. A pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ka ndaluar sahabëve me u qum kom, veç me u qum kom për respekt ndaj tij sallallahu alaihi wasallam. Jo më ju për ul aty. Ku erdhën muslimanët pe Bizantie, e kishin parë njerëzit ju përkul mbretërinë e Bizantin,
deshte mi u përkull për nga meri sër Allahu a.s. Tha, aksesi. Tha, rukuja dhe sejgja janë veç për Allahu në dhullar. Nëse vjen nga uthimi veç e përqaf vlahun tanë dhe kash. Jo, mi u për ullë ati. Mi u për rukuja dhe sejgja. Të shko njerës musliman i thëjnë vetës. I keni pa gjithë në për video të lejlojshme. I thot musliman vetës, bile më është, i thot i devoqëm, bile thot është evlija. Edhe ajë kur takohet me te, i për ullet ati. Bile, bile edhe apudh kam, t'i pon seshte. Tu mëndu se ajë në këtë formë e shprejt dashurin për atë evlija në Zotit që ajë shtirët. Të është ky veprim, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja ka ndalu sahabëve mu qumë kam për te. Edhe normalisht ma ka ndalu sahabëve ju për ullë. Po kur vinë nga udha veç me përqaf një i tjetrin, si është regulli i takimit mes dy besimtarve. Këta shkojnë e bëjnë të kundëtën edhe thënë që kjo është për islamit. Tjetra, thot Aliu radiallahu, në qoj për nga meri sallallahu aleyhi wasallam që gjdo vorë të ngritun të rafshoj, dhe gjdo idhull të quar të thej. Shkojnë tash njerëzit në emën të islamit, në emën të evlijave, në emën të fesë, edhe shkojnë vorin, ku është ka vdekë dikush për njerëz, dhe pa marë parasysh kush ka qenë aj, shkojnë edhe ndërtojnë bitë dhe bëjnë tyrbe të madhe. A Aliu radhiallahu anhu thotë, në qoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që çdo vort ngritun, ta rafshoj. Edhe çdo idhull, ta shkatëroj. Është qëllimi i islamit me mbrojtje monoteizmin. Të shkojnë edhe bëjnë tyrbe në vorët e njerëzve të vdekur. Edhe më është kjo tyrbe pas e ka elemente shoqëruese. Mas diko është kjo njëzit aty qënë peshkira, qënë kalin qiri, shkojnë lonë pare. Pse këto? Sepse kanë dëshira, kanë nevoja. Edhe dëshirat dhe nevojat e veta, dikush du të me realizu. E këta njerës, që dhe në vetës musliman, ta spedin se kanë kuptu se dëshirat dhe nevojat e veta nuk ka nevoj me shku të tyrë dhe të vorim i pa qitë. Se i vdekuri që është në tybë dhe në dvore i ka halët e veta, a i pikpytje se e kësie ka kalu provimin të Allahu të gjelal. Ti s'ki nevoj me shku të vorit e tyrbe me lip, me kërku dëshira dhe me ofrua kërkeset duja, e ki Allahu të gjelal që pa në dërmjesuas, ja paracet nevojt e tuja dhe i tregon dëshirat e tuja dhe Allahu i madhëshëm ti plotson ashtu si kurse e din me urcin e vetë ku me ti plotsu dëshira dhe nevojt e tuja. Është kjo, a ndodhë zëtë në mesin e muslimanve, kam mos. I shkon për shemë la për në Turqi, me për shumë tyrbet më dhoja, bashkje islam e Turqis ka vënu plakate, këtu është e ndalume më vësejshte. E mëse gjdo tyrbe ka vënu ka një plakat e ndalume më vësejshte. Pse, sepse do të ka arë puna i ignorancës, dhe në nivel që njëzit tyrbeve, dhe pse nëse është tyrbe mas, gjami, në më kadera e gjamis i vjen me vësejshten, këndërshtim të kibles. Po njëzit nga ignorancë e madhe shkojnë edhe bëjnë sejsh dhe voreve, dhe vdekurve, duke ja këthi shpinën kibles, për shemo. Edhe është detyruar bashkia islame atje me shkujt plakatër me thonë e ndaluar është mi bo sejsh dhe tyrbeve. Do të kjo është pej asaj atyve shtesave që normalisht shtesat të rezikshme, që ai naftën me ujë mund të bloku motorin. Ti djek diznat, se ose marrëve shumë maqinerin mire, din po sa kam një laf për njerëzve. Ti djek diznat, të blokon motorin. Nuk është punë e vogële, që nga dhe mëllë rizik i madhë. Edhe këto gabime që sot përhapën në mesin e muslimanve në emët e islamit, atë e djekin këtë infrastrukturën e akides, infrastrukturën e teuhidit, infrastrukturën e monoteizmit që është në më baza, themeli i kësaj fe, dhe pa te s'ka islam edhe s'ka fe. Dhe për atë qëka këthot, flasim na që kjo thimi jo një drejzotit do e mos. Du tjetë e shëqyrume me dijen, që thamë, në ndimon me i pa shenjat dhe pengesat, dhe me veprimin veprat e mira, zbatimin e veprave të mira, që janë mbrenda suazave të mund shmes. Dhe që se cili për nesh, mundet mi realizu ato. Edhe këtu është përgjigja atyre tjerëve, që nuk i krymë të obligimin dhe Zotit, që e thënë, po mundemi se janë shumë. Na u thëmë atyve, Allahu thëtë Kur'an, la ju kellifu Allahu nefsen illa vus'aha.
Allahu se ngarkon një njeri sa s'ka mundësi me bajtë. Ande këtë të detyrat e Zotit, që na po parafrazojmë, po supozojmë, po veç ta me kuptuar, dhe 100 detyrat që vinë avin nga Zoti, janë të mundshme, se që njeri ka mundësi me bajtë. Veç kush nuk donë. Ama teoretikisht edhe praktikisht, se që njeri ka mundësi me zbatuar. A nëjse Allahu i ka bërë ato detyre dhe obligime në përpudhje me kapacitetet psikofizike tona që i kemi na. Edhe s'ka asë një detyre nga Zoti që na vjen e cila është mbi kapacitetet psikofizike tona. Përveç shtesave që nga bërë njerëzit, e njerëzit nuk kanë dituri absolute dhe uqësit mëdhe, ata shpeshere në ngarkojnë njerëzit me adhurime që s'mund të një bërë njeri. Për shembull, në Bosnjë, para disa viteve tregojnë se një sheh i një tarikatit e ka detyruar xhamatin e vet në hangër çymyrë dhe mjal të bashkë. Allahu s'ka ngarkuar me kësaj ngarkesë, alhamdulillah. Pse se Allahu s'e ngarkon njeriu se s'ka mundësi me vajt. Ama ai njeriu është me gjitha të mirat dhe pas ngjitet njeriu. Edhe me të mund të punon shejtani në forma të ndryshme. Edhe për me testu gjematin e vetë, i ka dhonë kësi loj detyre dhe obligimi. Me po bestikrin e gjematit vetë, besveshmërin që ka të gjematit vetë. E më sklasin për muhabet e tjera që ka në për libra, që janë të evidentu me si rrasët dhe ndodhi që i bëjnë ata dhe më dhonë nemën të testimit të besveshmëris së tyre të gjematit, ose besnikris e gjematit të ata. Dhe tani, kur flasim na për këtë vepat që ne obligon Zoti janë të mundshme, edhe çka, janë me stacione, me pushime. Që në momenti kur ti lodhesh, Allahu Dhu Gjelal të ofron diçka adhurim tjetër. Andaj çka dhëtë Allahu Dhu Gjelal, wa'bud rabbeke hatta yatika al-yaqin, adhuro Zotin tanë, vazhdo me adhurime, deri sa të vjen vdekja. O, do të vazhdojsh ti pa ndalë me adhurime tuja, po, adhurimet janë të lloj-llojshme. Edhe për nga sasia, edhe për nga lloji dhe cilësia. Kështu që për shembull neve nga 24 orë që kemi në disponim, 23 orë kemi të lira, çka duhesh bën, me çka duhesh merru, një orë për tyre kemi për të adhuruar Allahun xhelal me 5 kohë namaz. 24 orë ka dita. 5 kohë namaz nga 10 minuta janë 50 minuta, thuj një orë. 23 orë tjerat janë në dispozicionin tanë, qëka të duesh bërë në to? Që më thujsh nesër vallahu Zotë një nga ku shumë, e une s'mujsham i bajtë këtë ato dityra, edhe i lash mazdore. Andaj, kër e bëri Allahu 50 namazë gjatë ditës, i tha Musa a.s. Muhammedi sallallahu a.s. në ditin e mirajit, tha këtheu të Zotë i kërkër lesim se në duron umetjet, se e di unë që ku mjekim umetjen tem. Edhe në marisht, Allahu Dhu Gjelal i bëri 5, ishte ajo testim edhe për vetë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, edhe ishte një moment për me shprej dhe me shfaq Allahu rahmetin e vetë për ne. Se jo 50, për edhe 500 namazin ditë me nebu obligim Zoti pak janë për mirat e shumëta që Allahu neve na jep vazhdimisht. Edhe s'ka kush i përzit Allahut mendimet e veta. Mirë për ishte moment që mi tregu Allahu njerijut se unë e ty aq du, aq kujdesem për ty, aq ta kam gajle ty që edhe obligimet ndaj meje ti bëj minimale. Ti bëj minimale. Mirë po çka, përveç kësaj pjesët rahmetit që e shfaqin ndaj teje, shpërblimin për këto vepra minimale ti bëj maksimale. Dy herë të bëj rahmet. Një herë se ngarkesa është e vogël, e dyta është se shpërblimi është i madh. A kuptoni pse Allahu Dhu Gjelal e lejoi të ndodh kjo bisedë mes Musa alayhis salam dhe Muhamedit sallallahu alaihi wasallam? Jo se Allahu nuk e dinte se në fund pesë kamë qenë obligime, se Allahu është i gjithdijshëm. Dhe s'kishte nevojë Musa alayhis salam të ndryhej për me i bëj 5 namaze. Po thjesht ishte moment me të tregu mua dhe ty
Se Allahu neve në shef me sytë rahmetit. Edhe ato obligime që ne i ka bo, janë minimale. Se të besimtari i vërteti, cilë është i bindur në Allahu më gjerë, qka do që urdhën Allahu, për të është e kryme, edhe është i gatshëm me e kryme. Shembul, Ibrahim a.s. Në momenti kur Allahu e testoj, vesh testim, që me i tregu jo Ibrahimit a.s. Po me na tregu neve për sëri, se ka njerëz që kanë as i besimit fuqishëm në Zotin, që nëse Allahu e urdhon djalin e vet me e therë kurban, ajo është i gatshëm me e therë kurban. Që pa dyshim është nga keshëm e madhe. Në më këtu pa dyshim është nga keshëm e madhe. Përse cilin për neve dhe ishte fitne, pikpyjtje kush për neve dhe ishte gatshëm me pranu këtë detyr. Pikpyjtje e madhe. Ama për të të për në të regu neve se ej, ka njerës ka qanë të gatshëm. Po, jo vetëm baba këtë rast. Po edhe fëmija, Ismaili a.s. I gatshëm sigur se baba i vetë. I gatshëm sigur se baba i vetë. Kër ja të regoj baba të regimin djallit vetë, tha ja buneje inni era en edhbahak, tha djalljem e kum pa andër se duhet me tërë kurban. Nuk filloj me kajt djalli. Nuk filloj me pisklu. As me i repliku, as me kundështu. Tha ifal, ja ebeti ifal ma të umar, se të gjiduni insha Allahu min e sabirin. Tha baba jem, tha ban qka të ka urnë zoti. Tha mu me lejnë zotë kime më gjithë durim ta. E them ketë që unë edhe ti ta kuptojmë se kejt detyrat me cilat në kanë garku zotë i dhujtë janë minimane. Edhe janë suazët mundshmes. Edhe janë shumë të leta. Mos gabo diku shpijuve me thonë. Ose me ishkullmen me thonë, u lodha dhe të u falë. U lodha të agjeru. U lodha të dhonë zëqatë së dhe ka. U lodha të folë drejtë. Për kundra zi ketë këto që i bëjmë na janë pak, edhe nuk lodhin, a e dyta që është gjithashtu rezultati i këtyre zbatimit e këtyre detyrave, është lumëturi, knatësi, harmoni, rahati, komoditet, mirëqenje, që se ka kur kush përveç se besimtarit. Edhe andaj, ti aqë lidhe zema jote për namaz, sa që kur ngarkosh me punë të dynjas, dhe problemet të dynjas, edhe ki nevojë për pushim, nuk shkon me marrë diazepam. As helex, as qako pastaj qetësues materond. Nuk shkon me marrë drogë. E as alkohol, muçmend, pengarkesa e qiki. Qa ban? Thot, thaj sahabet, për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kana idha hazabahu shay fazia ila salat, kur kishte ngarkesa dhe situata të fshira, nxiton të me falë namaz. E i thëki Bilalit, e rihna bis salat, ja Bilal, tire e zonë në Bilal, tim namaz, e të rahatojmë, e të knafmi, e të përshemte. Të është ky namaz, që ti në start e kuptove si nga kes, me kalimin e kohës, u shëndru për ty qka? Në strehimore. U shëndru për ty në moment qëtësie, moment rahatie, moment harmonie, moment këmëturie. Edhe kështu i adhurime tjera. Edhe kështu ketë adhurime tjera. Me padurime pretë, për shembull, gjithë na jemi dëshmitar. Ndoshta jo gjithë na jemi dëshmitar se e presim shumë me gëzim Ramazanin. Ama gjithë na jemi dëshmitar se ketë mërzitemi kur shkon Ramazani. Ketë mërzitemi. Pse veç fillon ti mësosh, të knaqesh, ta shijosh ëmbëlsinë e atij ibadeti. Mon leqë janë ato të mund shme dhe teta, plus ato japin rezultate shumë të lezetshme, shumë të kanshme, shumë të qishme, që ti mos të njeton pa to. Ti bosh aq i vartë për këti i badetit, si a i plaku 18 veqari që ishte në spital, në kom, para më ndo, edhe a i qohët edhe marë abdes, imiton të marë në abdesi se u ka kurdisaj me falë namaz, së mundët me jetu pa namaz. Edhe kur është i pavetëdijshëm,
në kokën e ti dhe më dhonë, koha e namazit automatikisht i ka ardhë dhe njësë me marrë abdes, dhe mund improvizon në marrë në abdes, e si ku që këni pa në për internet. E të shkjo është ultimi jonë me veprat mira, lehe që nuk janë nga kesa minimale, kanë shpëllime maksimale, pasa janë të lojlojshme. Andethe të Allah kërra qëtë, u i dha ferak të fenë sëbë, ku të përfundojsh një adhurim, ngritu për adhurimin tjetër. Ande kemi në namaz, kemi agjërim, kemi sadaka, kemi haqë, kemi bëmërisin dhe prindrëve, kemi trekti të drejtë, kemi kujdes për fukara, kemi loj loj ibadete, që kur njëherë si vjen rejni, me thonë vëllë, u mërzita të bo ibadet. Ama, i majmë në dytyrat, ashtu si na jebë Zoti, obligimet si obligime, vepat vullnetare si vepat vullnetare, edhe nuk e përzim atë me këtë, se bëjmë vepër vullnetare obligim, e asë obligimi vepër vullnetare. Edhe i bëjmë adhurimet në përputhje me kalendarin që e ka caktu Zoti, dhe orarin që ka caktu Zoti. Nuk shumë na me ngarku vetë vetën për te mundësive. Edhe pra shkak, njëra për regullat që e thënë djetarët e hadithit, kur të lexosh dhe një hadith, që përmendë më dhonë shpërblimet të shumë të numerike, numerike, për du një vepër, më një arifikon me dyshu ashtë i saktë, se zakonisht njëzit që bëjnë shtesa në fe, do të edhe mënyre se si e shtojnë atë hadithin apo atë meselën në fe, nuk përpudhet me natyren, ose filozofin, ose logiken e detyrave fetare në përgjithësi. Edhe, bot është nga kesa që njerëzit mundohen me krymi, po se në krymi sepse është nga kesa e madhe, edhe me vetë fakt nëse është ashtu dhe më dhënë qasja dhe tretimi jonë i ati i badetit, të regonë se a i badet nuk e ka originën dhe më thonë. E tash, kur nismim nga më uthu, dikush për neve lodhët, dikush për neve mërzitet, në këtë moment, kur nga ka prindin dhe këto ndjenja, dy sejnë për posë parasysh. E para, atje ku kina me shku, në presin shok të mirë, njerëzit të dashur, dhuratat e shmueshme, momentet e këndshme, edhe dush me kujtu këto momente. Si që dheka i sahabiu në betejen e Uhudit, dheke gaden elka Muhammeden wa sahbe, dheke nesër, fletë këtë mëllon për gatishmërin e luftës dhe gjihadit dhe rënjës dëshmorë, dhe kësepse nesër e takoj Muhammedin dhe shokët e ti. Ishte që lëqësht të ti, këtë udhë, nëse arin në cakun tanë, aty para te e ka shku Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Aty para te e ka shku pejgamberi i Zotit. Aty para te e ka shku Ebu Bekri, Omeri, Osmani, Aliu. Aty para te e ka shku ulemat dhe imamt e sahabeve, tabiinve edhe të tjerët. Njerëzit më të mirë listë njerëzimit i ke për para atje. Andaj normalisht, kur e mendon se me ka ki mu taku, ketë ajo lodhje, ketë ajo penges, largot. Kur njëse shpi gurbetit ma arë shpi, e ta mamë ku t'hinsh Serbi, pas e mërin, preshev, lodhësh, dënë me unal, me pushu e thë i, edhe 70 kilometra dhe 100 kilometra e zateki babën edhe nonën, vllahën edhe motrën, nipat edhe mbesat, këta jo lodhje për momentin që e kije të largohet, që shkëta puthi babën në nësteme, shkëta për qafi babën tënë, ka marrë malli për vllahën, ka marrë malli për motrën, ka marrë malli për nipat e mbesat, normalisht a i mall me automatizëm këta të lodhje e shkatron. E tin këtë udhë, moment një ku të mërzitesh, ku të lodhesh, kujtoje se kjo udhë, vetëm kjo udhë, qënë takosh Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. E takosh pejgamberin e Zotit, e takosh musliman të mirë, e takosh njerëz të devotshëm, e evliat, njerëzit më të mirë në sy njerëzimit. A ka vetëm jo, që kjo udhë vetëm qënë dhejte shpërlimi Allahu dhu gjelal, shpërlimet Allahu dhu gjelal, gjennete, dhe të sjetë redhin lumej, e hurijat e bukura që të presin përgatituna, e ushqimet e lloj-llojshme, e pallatet me ari dhe argjend,
me parfym, e misk, e kështu më radhë, këtë ato të mira, presin ti. Andaj, kjo është ajo që ta rikthen edhe njerë entuziasmin, energjin, vullnetin, jo rasisht, në Kur'an kemi neve plot ajete që përshkujnë gjennetin. Se përmëna e shtu vullnetin, përmëna e ngacmue entuziasmin, fantazin ton dhe përmëna shtu entuziasmin ton të udhëtimit dhe Zotit. Kjo është çështja e parë. Çështja e dytë çka është? Se çdo ndalje e jotje është vonesë. E çdo vonesë është ngjecje mbrapa. Andaj thotë Imam Kaimi rahimullahu taala, njeriu në udhëtimin e tij drejt Zotit i ka vetë dy pozicione. Me ecë para ose me ecë mbrapa. Nuk ka pozicion status quo, pozicionit palëvishëm, pushimit. Thotë sepse çdo pushim është vonim. E çdo vonim është ecje mbrapa. Andaj momenti ku ti ndalesh, ti realisht ke nisë me ecë mbrapa se koha ecë, imrit shkurtohet, hapësira që e kiti për me mritë e caku jotë, shkurtohet. E para, e minoket, e dyta, ata që janë mbrapa, ata janë armiqtë tu. A është shejtani, a është nefsi, a është dynjoja, a janë gjunat, ato janë armiqtë tu. Ti si të nalësh, e të kthesh mbrapa, kime shku të armiqtë tu. Andaj, qëfar logika është aje që të lenë ty pasiv, ose të esish mbrapa, e të bosh kurban i armiqve tu. Atër edhe kjo element vetëdijësues ta shton vullnetin e energjisë për me ecë përpara mos më unal me kthim ukim të armiqt e tu, të cilat do më thonë momentin që të arrin normalisht ata të shkatrojnë të rësisht. Penges tjetër në këtë uftim është vetëmi, her pasere për shemull të jeshtë i nulli vetëmu. Jo është derë kime pas shokë. E vetëmia normalisht është e mërzitshme, është shqetësuese. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, bada al-islamu ghariba wa sayaudu ghariba fatuba lil ghuraba. Islami ka fillu si yabanji, si huj në vendin e vet dhe si i till do të kthehet. E xheneti qoftë për këtë hujt. Nuk ka më keq se në mesin e familjes tonë mundi i huj, nuk ka ndjenjë më të keqe. Shumicin e rasteve, kur i familjes ndihet i hujin brenda familjes vet, a i bën veprimet pa logjikshme. Ose bën vetvrasje, ose leqit e tërësisht për familje, shkon dikun larg, as do meni për familje, as do një pa familjen, ose smuhet psikikisht, ose çka do që bën, janë veprimet të dëmshme për te. Përveç besimtarit i cili nëse i imponohet për shkak të besimit dhe islamit të ndihet i hujin brenda familjes së vet, ai me këtë rast e ka dhimbjen e të huajsisë brenda familjes së vet, mirë po e ka energjinë pozitive që jep besimi dhe që ai mundohet edhe këtë familje që e llogarisin si të huaj, si të çmendur, si jo të zakonshëm, punoje me to e të vaboje të qartë, e të bëjë të vetëdijshëm se ata janë gabim dhe shkatrim, dhe se kjo është rruga e shpëtimit që duhet edhe ata të ndjeki. Andaj, në vazhdim të hadithit tha, alladhina yuslihuna ma afsada an-nas, ghurabat, ku janë ata që përmirësojnë ata që kanë prish njerëzit. Andaj, ki mundohet pasaj këtë huajsi, që është disfavor, me plan dhe qëllim dhe angazhim të shëndron në projekt të favorshëm jo vetëm për te, por për gjithë familjen e vetë. Edhe automatikisht shëndrohet në njëri te i masaj, në njëri hiperaktiv. Kështu është perceptimi i shëndosh i meselës së gurbetit, edhe gurbetqarit në aspektin fetar, e gurabas. Se shohim në përjetjet sociale, shumë musliman i japin epitetin vetë vetës guraba. Kuptimin që jam i huaj në mesin e popullit tem se jam shumë fetar, e s'po më kupton askush, mirë po mas kësaj, a i mëshef mlefin dhe uretin ndaj familjes dhe rethit ku e jeton. A kuptimi i sakt i gurabas është që
ndjenja e vetmisë në rrugë të Zotit, më një atmosferë, më një familje, më një ambient, ku gjithë ata janë jashtë rrugës së Zotit, duhet të shëndrohet në energji pozitive të ki, i cili e bën hiperaktiv në ndryshimin e gjendjes së familjes së vet, që edhe ata ti bën ta ndjejnë Zotin dhe besimin të, dhe të jenë gatshëm me sakrifikuar çdo gjë për fituar kënaqësinë Allahut të Gjallë. Ajo të mi urejt ata dhe mi shëtu në armiq, si Don Kishot shcilet me ata mullinit e erës, edhe çdo sen që nuk pajtohet me te, edhe nëse ka hapësirë të mos pajtimit, ai të llogarit kundështarin dhe armikun e tij të përbetuar. Jo, të akumulon energji pozitive, të harton plane dhe strategji, dhe tjetë te i masa aktiv për të ndryshuar gjendje, që edhe ata t'i kthen në rrugë Zotit, ashtu si që ka bo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Mekë dhe në Medine, dhe ashtu si që ka bo musliman, ku do që kanë shku, kanë shku më një ambjent jo fetar, një ambjent jo musliman, me mundi dhe angazhimin e tyre, kejt ata njerës i kanë shëndru në musliman. Që ka është kuptimi i shnosh, i fjallës Ghuraba. Jo ajo që fatkesisht disa bilmeze dhe gjahila, e promovojnë gabimisht kuptimin e devijum të fjallës Ghuraba. Edhe kjo element, do më dhonë, kër e ki për atysht e jenë rrugën e drejt, dhe se kjo rrugë qënë të Zoti, dhe se ti tash jep energji shtes për mi uzu njerëzit, shëndrohet në anë pozitive, se udhëzimi i të gjithve që jesh bo shkak ti për udhëzimin e tyre, të shëndrohet në kapital dhe bagazh i cili të ndihmon procesin e udhëzimit dhe Zotit. Edhe normalisht kështu në këtë formë, veç e curia jo të bëhet stabile, e së vazhdimisht pandal, dhe e sa të vish aty, ku kime gjetë kënaqësinë absolute, e të thosh atë që e tha besimtari i familjes Jasinit, ja lejte kaumi ja lemun, bima ghafar li rabbi, wa gjaleni minel mukremin, ah, si kur të adin të populli im, se si ma fali Allahu më katin tim, e më dërëj me shpërlimet e gjennetit. Atëra, kur të shiosh këtë durat, këtë shpërblim, këtë ndjenjë, atëra këtë e mund që e këdhonë që ndoshtë të ndonjëherë të duke vetja, se shumë jetë u mundu, shumë jetë u lodhë, shumë jetë u angazhu, shumë jetë u raskapit, thusa pak pas këmë bo. Thusa pak pas këmë kontribu. Thusa pak kanë më lodhë, sa pak kanë më raskapit, ja pas ka vlejtë, hala me sakrifiku, hala me u lodhë. Këtë kjo dhurat, këtë kjo shpërim që në ka te i mase e bukur, e kanëshme, e sheshme, e lezeshme, sa që këtë që kam bëhune që në ka asgjëron, krasim me këtët mira që po i shofë si dhurat nga Allahu Dhul Gjelal, ashtu si që ka të regua dhe Allahu i madhishmë hadithi kutsi, adet të li ibadje salihine, ma la ajnun raët, wala udhunun semiat, wala khatar ala kalbi besher, kam përgatit për ropt e mit devoqëm atë që syri se ka pa, as veshi se kanë dëgju, e as që ka mujt të fantazon dhe njëherë me ndë njërjut. Vazhdojnë ullëtimi drejt Zotit me sabërin dhe qëndresin që të pas këtë rrugë, që pasaj dalin të flasim edhe për pengesat e befasishme që mujme në dalin këtë rrugë, që ta kemi qartë rrugën edhe mënyrën e ullëtimit, që në mënyrë të sigurt të arim të këcaku dhe desencioni përfindimtar, aje është takimi me Allahun, në gjelarë, lusim Allahun, në e bitë të vishma dhe veprat mira, në e pësin që jetë në fjarë dhe vepra, në mënë për atyre besimtarve që kanë forcën e dijes dhe forcën e veprave, e kanë ullëtimin stabil dhe të qartë dhe të drejtë, drejtë Allahun, në gjelarë, lusim Allahun, në ka përdojnë me rahmetin e ti, dhe ashtu si kështë në ka bashkuar në këtë gjami, për nësuar fejnë Allahu dhu gjelal, Allahu në bashkuar me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në gjenë të Firdaus, wallahu ta'ala alam, sallallahu ala Muhammedin, wa akhir dawana, alhamdulillahi, rabbil alamin.